Ndonë se kanë betur pak më shumë se 3 javë nga nisja e vitit të ri shkollor e 10 ditë nga nisja e procesit të përsëritjes së mësimeve që u zhvilluan online gjatë periudhës së pandemisë, Bashkia Kloz vjen punën për përgatitjen e ambienteve arsimore. Specialistët e drejtorisë së infrastrukturës dhe shërbimeve pranë Bashkisë Kloz po punojnë për riparimin e rrjetit elektrik, dyerve e dritareve, si dhe për lyerjen e këtyre objekteve. Drejtori i Drejtorisë së Infrastrukturës dhe Shërbimeve Jetmir Dedolli tha se objektet do të jenë gati për të pritur nxënësit në vitin e ri shkollor 2020-2021. Drejtoria e Infrastrukturës dhe Shërbimeve ka filluar prej ditësh lyerjen, riparimin dhe mirëmbajtjen e shkollave për fillimin e vitit të ri akademik arsimor. Shpresojmë që brenda javës parë shtatorit kemi përfunduar me të gjithë lyerjet, restaurimet, riparimet e të gjithë shkollave. Procedura e riparimeve dhe mirëmbajtjeve të godinave të arsimit është një fond diku ke 500 mijë lekësh me TVSH, është bërë blerje materialesh që konsiston në bojë, në gëlqire, stuko, edhe materiale të tjera të nevojshme për riparimin e godinave. Dhe po kryhet me anë të grupit shërbimeve në Drejtorinë e Infrastrukturës dhe Shërbimeve. Ministria e Arsimit ka vendosur që mësimi për arsimin parauniversitar të nisë me 14 shtator, ndërsa ende nuk është përcaktuar se si do të zhvillohet ai në grupe të vogla apo siç kanë qenë klasat më parë.